Mirë se shohëm të artoni edhe sot e në rikëthimi një video tjetër ku kam në kontë që kam një po prank Artionit. Artioni e rëtë vlerit. Edhe këna një po prank. Kam i morë të shumë nga që të që një shumë në grotë. Edhe kam e ly që të pjesën e synit me të. Edhe ku qëtë Artioni kam vërsh po du mja pora e kimin si qyshe ka. Okej, okay, kështu shimin të isa të që ishmi në kat edhe të këgjyra e kimin Artionit. Okej, okay, shumë kërë të qëta është të që të jena në banjo. Jena në banjo? Që ke që të pjesa e syne të posht ka më ba po njerë mund të me lo dhe që qatë pjesë. Që vesh të loj që të zëj e rrë. Qitë krejtë si me konë për një me. Këtë që... Mërë në like mëse hëpë një këtë video. Mënët më qua dhe mënët më natë më një shuqe. Thank you.
Když už menu, menku menu, děk, ale jako mnoho, nebo se pak mnoho. Či to je půl za kumbo, když už je. Valeci to se ušom. Gosto é comprimir gilete com o nível Ти на масику марчу, опутол. Јамкон сао кслива, јамкон те гинце, еде јен орд ня
Pas diam u budull që më kanë bo. E plus ato ngejnë se nuk isha që më ju thonë aty në. A për nin. Hej. Hej. Po, për më pira dhe shbë. Po, bur. Për një me ka. Për e. Aaaaaa. Më gjurë është Po sësht. Me që du shlyhëm që sësht të njërësht? A po dhe me ta thje dhe edhe rrisën me vërtetu? A? Që? Dhe që të, unë e fiqë për shkëja dhe tani që është edhe vjene dhe eshe që edhe ajo e ka po që tonë. Ti shuk arti më njësë të besu. A ke shuk, që shpë shijet, hajtë ardi janë këtë. I vëzë të janë. Kërë të të? A, janë, qëka ki qëshë ura e qëshë dhe e kove kur të më kuru më bërë. Shumë, fletë, mërë. Kjo më konë shumë. Fletë, ta është të pjallë që i Bobi të më një foto. Qështë të? Kërejt është të syzë aty hiki. Edhe kam e qita pet në Instagram, ku shumë ko follow, dërë të ngoshtë 2007. Shkani përma një follow edhe kështë në ku e ku mbon këtë pjesë, ku e ku mbon kështë e ku mësus, unë i njerë për vitëve që ku më qitë hajtë, po, që kjo për mdogo që aty ka me shkru qëta shtja, që ka me shkru art design, me të më voja krejtë se atë fotën që ku më qitë këtë ndorë, ku më këna që krejtë, ku shkru art zanatit, Shemi videon tjetër, tëngëm!